te sekretari i përgjithshëm. Aty ku duhet. Te garda nxirri po jashtë. Jo, nuk delej. Jo, jo. S'ka vendim komisioni për këtë punë. Kur të marrë vendim komisioni mund dalje. Ka drejtim, po ka vendim. Vendimi nuk i merr kryetari. Jo, jo, s'është, nuk është komisioni Albana Vokshi. Ky nuk quhet komisioni Albana Vokshi. Nuk ka komision Vokshi këtu. Jo, nuk vi, unë ka komisioni dera, kam qenë në 11 pikë të dera. Qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? Ma thu i ti qa do edhës të voti? Neve duke pyetur. Qa do edhës se s'ka një smledhja? A kishe kërkes për qytetarë? Jam këtu. A kishe kërkes për qytetarë? Jam këtu. Edhe pas sa që do të ka nis mbledhja. Ti ka me prish me. Çfarë doni vetë po? Ti s'do me bëm mbledhje. Jo, pra, nuk e hap dot. Jam te dera. Ti nuk do me bëm mbledhje. Ti s'hap dot mbledhje, po unë jam te dera aty. O zonj. Ti nuk hap dot mbledhje. Përgjigju kësaj që them. Ti u vitur juve të gjithëve që i shkonin mbrapa një njeriu që ka komplekset e tia. Ti u vitur juve. Ti ka për ta prish mbledhjen, se ti s'do të bësh mbledhje. Dëshmitari të dalë. Dëshmitari do rri aty. Ta hapi mbledhjen. Dëshmitari do rri aty. Ti nuk hap dot mbledhje. Unë kam hap gja mbledhje, kam marrë ajo, po vazhdo, vazhdo pjesën tjetër. Mbledhja është hapi er. Vazhdo me pjesën tjetër. Vazhdo. Jo, jo, unë s'prish mbledhje. Unë s'prish mbledhje, s'kam dorë kurr. Ika sepse unë nuk rri me njerëz, unë nuk punoj me njerëz që sillen si rrugaç. Unë punoj me ku ti thua rrugaç ti? Ku ti thua rrugaç ti? Të të vi turp të të vi. Të të vi turp të të vi. Si ku ti thua ti që sile, ti juve jeni rrugat që bëni këto veprime. Juve jeni rrugat. O zonj, keni nevojë, keni nevojë të qetësohesh. O zonj, i dyti do të të vi ty e Tiranës së gjithë të tjerëve. O zonj, keni nevojë të qetësohesh. Ja keni për ta parë. Ju lutem sekretaria, lajmëroni një ambulancë këtu, ka nevojë emergjente, ju lutem. Çfarë çifti më, jeni mbaruar totalisht. O zonj, keni nevojë të qetësohesh, nuk jemi mbaruar. Keni nevojë të qetësohesh. Ju do na bëni me panë. Të mbaruar. Nuk jemi, nuk jemi. Oj, mbylli çik mikrofonin. Ju i të tani të mbaruar. Jo, mbylli çik sa jam duke folur. Sekretaria, i lutem njoftoni ndihmën mjekësore, i lutem. Nuk e hap ti mbledhjen, po ta them edhe një herë. Dil për jashtë. Njoftoni urgjencën, ju lutem, sepse do jetë vonë pak më vonë. Isha aty, a isha aty? Isha aty. Ju gjunë forcës njëfti. Ju s'keni argument, nuk i thash kujt rrugaç, i thash silleni si rrugaç. Pra të sillurit si rrugaç. Garda nxirret dëshmitarin se pse nuk ka nisur mbledhja fora. Ka nevojë për ndihmë nga ata të mirë. Ju jeni vetëm gjunë e forcës. Ju vetëm forcën njëfti. Ju s'dini argument, s'keni fjalë, s'keni përfaqësoni kënd. Ju jeni vetëm për mund. Për bandon e keni. Me forcë. Me forcë. Apo. Lëviz, far. Garda. Është hapur, mbledhja është hapur. Direkt në spitalin por jashtë, atje për detyrë. Mbledhja është hapur. Ke nevojë për qetësues. Si mua më pengon gjithë deputetët për jashtë? Ti ka penguar njëri, i ka penguar sjellja vet. I ka penguar Molotovi, Molotovi. Molotovi. Molotovi ka penguar, Molotovi. Si ka penguar deputetët? O, jo, ti nuk lëviz. Unë nuk e di çfarë po bën aty. Po çfarë po rrin aty erë, se s'po të kuptoj. A ka në një moment dhunë këtu, s'po të marr vesh. Mirë do ishte këtu të mbrojë mua, se shi çfarë po ndodh, po ti rri aty. Po çfarë po bën aty? Dhunë ka. O zotri, çfarë po bën aty, s'po të marr vesh. Dilo zotri, se s'ka as element dhunë këtu. Se ç'bëjmë ne me dëshmitarin është çështja jonë. Është çështja jonë. Po e meriton ti. Ke nevojë të qetësohesh. Seriozisht. Unë i trajtoj. I trajtoj si çdo digj. Dasha mirë se ke nevojë të trajtohesh. A do vazhdosh mbledhjen apo jo? Nuk je mirë. Mirë, jo ke nevojë. O koleg, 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 jeni mirë. Koleg deputet. Ja, shikon, se kam tjetër. Pa merë, do jetësh këtë. O sekretaria, po njoftoni një ambulancë, ju lutem. Koleg deputet, duket qartë që kryetari ka për ta prish mbledhjen. Nuk ka ardhur për të bërë mbledhje. Po, seriozisht çik, vetë lëvizni çik, se na lini të bëjmë mbledhje. Do dali dëshmitari se ja, kemi dëshmitari procedur. Harrojës delaj, po bëni në i zidhe tjetër. Keni në i... A keni në i variant B? Keni menduar? Të rrisni ca minore në t'i vëzë jari në kuvëndit. Të rrisni ca minore. Jo, këto i prishet. A, mano, plarenc. Këto i prishet. Keni bë... Do bëni në i gjë tjetër.
A keni vendosur me bëj gjë tjetër. Ju keni ardhur me prish mbledhje. Ti ke kujdes. Ti ke kujdes. Presion. Në punë civile. Ti ke kujdes. Ja, ai është në punë civile shtetit. Të mos ndjekësh, të mos ndjekësh. Jo, ja, s'ndjek u kënd. Ai ndjek komisionin e timor. Vetëm drejtës, por jo, jo, nesër pas nesër do vendoheni për këtë. Po, ja, presioni i hapur. Ja, kryetari i komisionit, po presion. Ni në punë publik. Ai është në punë publik. Jo, jo, ti them mund ti. Po kush e timor? Ai kush e timor? Kush e ti? Ai do përballet me ligjin. Ai do përballet me ligjin. Mirë, ndoqëm debate mjaft tensionuara gjatë komisionit të sterilizimit mes opozitës dhe majorancës, sa i takon një çështje të rendit të ditës për dëshmitarët. Ne kemi përfunduar këtë hapësirë informative, ndërkohë kujtoj se për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Dhe më njëherë pas u tieni në shoqërinë e kolegut Thimi Samargjiu. Mbashkëmit, mirupafshim. Nuk është komisioni, nuk është...